Albanin që ka firmosur dhe në të, si gjithmonë, duhet të jetë edhe shënimi që ka lënë për prokurorët e posaçëm. E ndjekim, Fatjon. Altin Troplinit, armikut primitiv të pluralizmit politik, mercenarit të Edi Ramës dhe partisë së krimit, avokatit të Irenës me pesë mbiemra, drejtësia vonon, por nuk harron. Kush e don nga ju këtë? Po. Këtu keni një listë kërkesash të dërguar nga të firmosura nga Altin Troplini për të gjitha për 16 institucione për të hetuar mbesat Sali Berishën dhe mbesat e tij edhe 4 vite para lindjes tyre. Dërguar çdo institucioni pra pa asnjë lidhje, vetëm në kërkim të zbatimit të urdhrit.